Yeah, when you buy me surprise, nonce. Enjoy. Look at Lucy. Look at Lucy. She's crazy. Nan. Nan. Ti shpejtë më lë burnesh. Këngëtari më një holu i zeidhi i bën një surpriz mamas së ti, i vjen nga lloma tjetër dhe i futet se kjo lloma bashkë me Kjarën. Kjara që ka lënë beben vetëm andaj dhe i vjen dhe i afrohon tek dhoma. Nana Angelina ulet në shtratin gjigant, rrugullon bulesën, ulet dhe shtrihet.